pozicionimi i Serbisë është më së i qartë. Dhe Serbia ka dalë në tendencën që ne jemi, si thua, për prekshmërinë e territorialitetit të Ukrainës, por nuk heqim sanksionet, nuk vendosim sanksionet pro Serbisë, vetëm pro Rusisë. Dhe vazhdon akoma linjat ajrore, që janë linjat ajrore shtetërore, që paguam me taksat e serbëve, të fluturojnë dhe të kenë marrëdhënie me Serbinë. Kjo është një, për mendimin tim, gjë më, si thua, më të bukur që mund t'i bënte Serbia Bashkimit Evropian, një dhuratë perfekte, për të treguar se cilët janë ata dhe me kë rreshtohen ata në raport me liderat, pra me demokracin apo me diktaturën. Pra, me cilat vlera është Serbia e lidhur. Dhe duket që Serbia është e lidhur me pushtusin. Tani, Bashkimi Evropian duhet ta lexojë drejt këtë. Dhe të thotë që, zotri, juve tani duhet filloni dhe të njihni ato elementet që nuk janë njihni Kosovës. Që keni bërë genocid, që keni qenë okupator, që duhet të krijoni reparacione lufte, pra të gjitha kërkesat që Kosova ka patur deri në sot, duhen kapitalizuar bashkë në këtë moment, sepse është momenti më kulminant për të treguar Evropës, ata me zë dhe me figurë, me gojën e tyre, e pranuan që ne jemi me Rusinë. Dhe ky është pika kyçe për mendimin tim, dhe unë them këtu që duhet të lidhen të gjithë, pra kam një ide këtu, të gjithë shqipfolësit brenda Ballkanit, duhet të lidhen në këtë pikë, që ne duhet i kërkojmë domosdoshmërisht Bashkimit Evropian dhe njëkohësisht dhe NATO-s, që Kosova të jetë antare e NATO-s. Pse? U bë një kërkesë dhe Armand Muhaj, në mos gaboj, është ministri i mbrojtjes së Kosovës, dhe ai ka kërkuar në mënyrë periodike, biles vetë kryeministri Kurti ka bërë një kërkesë për ndërtimin e një fondi mbrojtës dhe ka bërë një numër llogarie për të hapur për të gjithë për të kontribuar këtë pjesë. Dhe kjo është shumë interesante për sa i përket mënyrës se si ai e shikon qasjen ndaj NATO-s. Dhe me interes tjetër është për të parë se si do reagojë së brëndshmi vetë Europa. A duhet Europa të fillojë dhe të krijojë atë tendencën e saj që duhet kemi procedurat, pastaj të kalojmë tek pranimi. Jo, procedurat tashmë janë të qarta. Serbia e pranoi që është e rreshtuar me diktaturën dhe është okupatore. Duhet pa tjetër ajo të ndërtoj një politikë të jashme, që është politikë jashme që duhet të ravizoj me Bashkimin Evropian. Qartë. Pra gjë duhet ketë një politikë jashme të njëjtë me Bashkimin Evropian, të cilën, me sa duket, interesat me Rusinë që kanë kaq të thella sa ajo nuk i trafon dot. Kanë qenë gjithmonë.